Romeo shfaq një siguri të madhe në vetveten dhe në aftësitë e tij në një debat të ashpër me Julin. Ai i thot Julit me shumë siguri se do të jetë ai që do të qëndrojë si fitues në këtë sezon të Big Brother. Siguria e tij përcakton një zë të fortë dhe një vendosmëri të padiskutueshme, duke e bërë të qartë se ai është i gatshëm të bëjë çdo gjë për të triumfuar në lojë, megjithë këtë sfidë të hapur nga Romeo. Juli mbetet i qëndrueshëm në pikpamjen e tij. Ai kundërshton deklaratat e Romeos duke shfaqur një besim të ngurtë në vetveten dhe në mundësinë e tij për të triumfuar në këtë lojë. Juli e refuzon idenë se Romeo do të jetë fituesi, duke e paragjykuar atë dhe duke e vendosur veten në pozitë të barabartë në këtë garë të ashpër për titullin e fituesit të Big Brother.